Jemi rikthyer në studio, ditën e djeshme ka përfunduar edhe votimi për sa i përket zgjedhjeve për Parlamentin Evropian dhe kanë filluar të dalin rezultatet e para për të kuptuar se si do të jetë qasja e re e Bashkimit Evropian në këto vite të ardhshme. Për diskutuar rreth kësaj çështje me mua në studio është bashkuar gazetarja Vizion Plus Gerta Banushi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Rezultatet e para për çfarë flasin? Rezultatet e para në radhë të parë flasin për një votim historik. Është të gjithë qytetarët e Bashkimit Evropian kanë votuar, mbi 50% kanë marrë pjesë në zgjedhje dhe është pjesëmarrja më e madhe në 20 vitet e fundit në Bashkimin Evropian. Tregohet që qytetarët kanë patur një ndjeshmëri shumë të madhe për liderët dhe për ata që do t'i përfaqësojnë në Parlamentin Evropian për vitet e ardhshme. Kanë surprizuar të gjelbrit, të cilët kanë patur një katapultim, le të themi, në shumë vende të Bashkimit Evropian, por sidoqoftë partia që kryeson janë Partitë Popullore, të cilat kanë kryesuar dhe më parë, pavarësisht se kanë një ulje të vogël në deputet, kanë diku 40 deputet më pak se sa më parë. Frika nga ekstremistët. Frika nga euroskeptikët, nga ata të cilët duan të sjellin një erë të re ndryshimi në Bashkimin Evropian. Në Itali ka fituar fuqishëm Matteo Salvini, në Francë kemi një ndryshim, Marine Le Pen ka fituar bindshëm në krahasim me presidentin Emmanuel Macron. Në Hungari ka patur një pjesëmarrje shumë të madhe në votime dhe kryeministri Viktor Orban ka fituar mbi 56%. Do të kemi një treshe të re tashmë të bashkuar të atyre të cilët duan të ndryshojnë politikat e Bashkimit Evropian, duke filluar që nga migracioni, flukset migratore dhe politika të tjera të cilat janë penguese apo frenuese ndaj ndryshimeve të Bashkimit Evropian. Siç është edhe çështja e zgjerimit, e cila prek edhe Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut. Diçka është e sigurt që raportuesi për Shqipërinë Knut Fleckenstein nuk ka arritur dot të bëhet një nga deputetët e Parlamentit Evropian. Partia e tij e Socialdemokratëve në fakt ka pësuar një humbje shumë të madhe në Gjermani, duke u renditur e treta. Ajo është partia më e vjetër në Gjermani dhe ka pësuar një humbje shumë të madhe në raport me atë që ka përfaqësuar më parë, duke qenë dhe një parti e qeverisë e koalicionit, tashmë partisë kancelares Merkel i duhet ndoshta të gjejë një antar të ri për koalicionin qeverisës, pavarësisht se grupi parlamentar Bashkimi CDU-CSU ka dalë mjaft mirë në këto zgjedhje dhe dje kanë shpallur fitoren dhe pasuesja e Merkelit në krye të partisë, jo vetëm që kanë shpallur fitoren në Gjermani për vendet e Parlamentit Evropian, por dhe kandidatin e tyre Manfred Weber e ka cilësuar, i cili do të jetë kreu i ri i Komisionit Evropian. Po si shpjegohet kjo rënje në këto zgjedhje? Ka goxha ndryshime. Vitet e fundit kemi parë që ata të cilët i besojnë... Është një vot kundër politikave, kundër reagimeve, kundër qëndrimeve, janë politika më të mëdha? Janë dhe politika nacionale të atyre që tashmë i qeverisin, janë dhe politika të grupimeve parlamentare të Parlamentit Evropian. Megjithatë mund të themi që ka fituar Europa, kanë fituar pavarësisht përpjekjeve, nuk kanë një përfaqësim të madh në Parlamentin Evropian nacionalistët, duke marrë parasysh edhe Marine Le Pen apo dhe liderët e tjerë. Ajo çfarë ka bërë përshtypje dhe ka qenë në faqet kryesore të gjithë mediave, ka qenë fitoria e thellë e opozitës në Greqi, Kyriakos Mitsotakis, arriti të fitonte me një diferencë të thellë më shumë se 10% në krahasim me kryeministrin Aleksis Tsipras, dhe me sa duket marrëveshja e Prespës ka qenë një kosto e madhe politike për kryeministrin Tsipras, duke parë dhe se si do të jetë qasja në raport me Shqipërinë. Në rastin konkret Mitsotakis ka deklaruar publikisht nëse ai do të vinë në pushtet, nëse ai do të fitojë zgjedhjet si vendore edhe ato parlamentare, do t'i vendosi një veto Shqipërisë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Jo se Tsipras i kishte thënë diçka
kishte qenë pro, por fjala veto është artikuluar më fort nga ana e Mitsotakis. Kryeministri grek ka pranuar humbjen dhe së shpejti do të caktohet data e zgjedhjeve të parakohshme. Po, sepse doja të pyesja nëse ka pasur reagime pas këtij votimi në Parlamentin Evropian. Sigurisht, reagime ka pasur nga më të ndryshmet. Marine Le Pen kërkon dorëheqjen e presidentit Emmanuel Macron, të cilat lëvizin dhe ndryshojnë shumë plane dhe prospekte të Bashkimit Evropian. Për shembull, në rastin e Kosovës, aksi Merkel-Macron po fillonte po forcohej, po konsolidohej. Neve në fillim të muajit korrik presim dhe një summit në lidhje me Kosovën. Do të ketë mjaft ndryshime, sidomos në Francë dhe në Greqi, pasi në vendet e tjera kanë fituar pothuajse ata që kanë qenë dhe më parë. Këto ishin dy surprizat. Franca dhe Greqia. Do të ketë Greqia së shpejti zgjedhjet e ardhshme? Do të ketë zgjedhje të cilat ishin planifikuar për në tetor, do të përshpejtohen, opozita tashmë nuk pret kohë, pasi këto zgjedhje dhe zgjedhjet vendore janë një referendum për zgjedhjet parlamentare në të gjitha vendet, por një lajmi i mirë në gjithë këto 2 ditët apo këto ditët e fundit të zgjedhjeve, kemi një shqiptare e cila do të jetë në Parlamentin Evropian, është Arba Kokalari nga Partia e Modernistëve në Suedi. Ajo ka shpallur dje fitoren e saj, është një vajzë e cila që në moshë të hershme është marrë me politikë në Suedi, ka mbështetur dhe çështjet e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Presim dhe emra të tjerë të cilët nga Shqipëria, si në Itali dhe në Greqi, ndoshta mund të fitojnë dhe zëri shqiptarëve të shtohet në Parlamentin Evropian, por Arba e ka të fituar ulsin e saj. E ka konfirmuar këtë gjë. Një ndër argumentat që përdorej në Shqipëri kur flisni me skepticizëm për çeljen e negociatave ishte përmendej edhe zgjedhjet në Parlamentin Evropian. Tashmë që zgjedhjet kanë përfunduar dhe këto rezultatet e para kanë dalë, mund të flasim për një qasje që do të kemi në qoftë se të gjitha detyrat e tjera i kemi bërë këtë sfidë që kishim që janë zgjedhjet në Parlamentin Evropian. Si jemi përpara saj? Parlamentin Evropian është përmendur pasi e gjithë fokusi dhe vëmendja do të ishte në fushat, në zgjedhje, prandaj nuk do të ishin të fokusuar ndoshta në momentin e zgjerimit Bashkimit Evropian në këto momente. Por ajo do kohën e saj, në datë 28 qershor kemi një summit tjetër të rëndësishëm të Bashkimit Evropian. Kemi disa summite, sepse liderët që janë sot në Bashkimin Evropian do duan kohë që të zgjidhen të rinjt, të votohen, do t'jenë për mjaftueshëm kohë. Pra këta që vinë sot ose që do të jenë në kryesimin e Bashkimit Evropian për mandatin e ardhshëm, nuk do të jenë menjëherë. Pra negociatat që ne presim në qershor apo në korrik apo në vjesht nuk do të ndikohen drejt për drejt nga këto zgjedhje. Mund të ndikohen në takimet të dypalshe, samitet siç thama i Parisit, apo takimet të tjera. Megjithatë, forcat, partiet popullore, partitë të cilat janë pro Europës dhe pro zgjerimit, për shembull kandidati i CDU-CSU-s në Gjermani, partisë Merkelit, të kancelares, le të themi, është pro zgjerimit, ka shumë lider të cilët do presim që të jenë në të ardhmen të cilët janë pro zgjerimit, por duhet është e rëndësishme është dhe për në mediat ndërkombëtare është artikuluar që duhet të merret seriozisht tashmë me këto parti të reja që ka duhet merret seriozisht një platformë për Ballkanin Perëndimor, për Shqipërinë, për sidomos për Kosovën. Të shohim se si do të shkojnë zhvillimet, por deri tani negociatat nuk ndikohen nga përfundimi i zgjedhjeve parlamentare të këtyre ditëve. Ishte shumë krejtësi që ishe këtë mëngjes me mua në Shtap Apel. Se një ditë sa më të mbarë, ne do të vazhdojmë të flasim kur kemi zhvillimet të tjera në rajon për situatën atje. Ne do të ndalemi tani në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi në studio me deputetin Andi Përmeti, do të diskutojmë për bindjen demokratike. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistroni tani në YouTube.